shumë do me thënës. Është shumë do me thënës. Super stil është. Po, super stil. Inshallah ata të shtëpis nuk të heqin shapkat të kë kur ju në koridor. Shumë mirë është, hajde. Okej, e mbyllim të emision. Priste pak. Priste pak, se kjo është një dalje jona treshe njerë, që nga një emision tjetër që ne kemi bërë më parë me njëri tjetër, ndër realisht mua më kështë marë malli për atë periud, për te gjithë gjërave të tjera, sepse ne kemi vite që rrim me njëri tjetërin, që jemi në shoqërinë e njëri tjetërit, edhe pavarësisht ato uljeve dhe ngritjeve që mund përjetohen në çdo lloj marrëdhënie të mundshme, rëndësishme është që prap jemi të bashkuar. Kështu që unë dua të them që u kënaqa shumë me ju të dy sot. Shumë faleminderit. Uroj të kemi shumë me këmbë të mbarë edhe unë edhe Kleti, meqense ishim në emisionin tuaj të parë, edhe ju uroj sa më shumë suksese të tjerë. Nuk po ju dëgjojmë, okay, jemi të shtunën e ardhshme, ora 21:00 vetëm në Top Channel në mënyrë të flasë. Okay, dhe merret fishja. Putun edhe ju, putun. Jo, po dalë se kanë diçka më të rëndësishme. Po mund na sidhen ai shok. Ta putim. Putun edhe ju. Jo, ka gjëna diçka më të rëndësishme për të thënë. Përveç se faleminderit që që ke ardhur këtu tek ne, faleminderit që e bën të lumtur vllain tim. Dhe shpresoj që në datë 7 tetor ju të ndiqni Dancing with the Stars me këtë starring këtu. Edhe shpresoj ka pëlqen. Besoj ka pëlqyer një super program, një super emision dhe ne të urojmë realisht shumë suksese. Faleminderit shumë. Si jemi pas së turnë në Aspen, në Mëllër të flasë, faleminderit që në ndoqët.